Përshëndetje, sot në lëndën e gjuhës Shqipe do të marrim mësimin me temë Unë kam. Shikojmë së bashku çfarë do të mësojmë. Do të mësojmë që folja kam ndryshon formë duke u lidhur me përemrat vetor. Do të zgjidhojmë foljen kam në kohën e tashme. Do të dallojmë foljen kam në fjali dhe do të përdorim foljen kam në fjali duke e përshtatur sipas vetës dhe numrit. U përgjigjemi së bashku pyetjeve. Çfarë ke ti? Unë kam një top të ri. Po të shikoni, unë kam përdorur dy ngjyra. Ngjyrën e kuqe e kam përdorur për të veçuar për emrin vetor, ndërsa ngjyrën blu për të veçuar foljen kam. Shikoni me kujdes si ka ndryshuar folja kam duke u lidhur me përemrat vetor. Çfarë kam unë? Ti ke çantë të re. Çfarë ka ai? Ai ka makinë të bukur. Çfarë ka ajo? Ajo ka fustan me lule. Çfarë keni ju? Ju keni libra me tregime. Çfarë kemi ne? Ne kemi skuadër të fortë. Çfarë kanë ato? Ato kanë lodra të bukura. Çfarë kanë ata? Ata kanë fletore të rregullta. Fjala kam është folje. Duke u lidhur me përemrat vetor, folja kam merr forma të ndryshme. Shikojmë si ndryshon folja kam në kohën e tashme. Kujtojmë se folja ka dy numra, numrin njëjës dhe numrin shumës. Ka dhe tre veta për secilën numër. Veta e parë, numri njëjës, unë. Veta e dytë, numri njëjës, ti. Veta e tretë, numri njëjës, ai ose ajo. Veta e parë, numri shumës, ne. Veta e dytë, numri shumës, ju. Dhe veta e tretë, numri shumës, ata ose ato. Zgjedhojmë foljen kam. Çdo të thotë zgjedhojmë. Të zgjedhojmë do të thotë ndryshimi që pëson folja në të tre vetat, në njëjës dhe në shumës. Numri njëjës, unë kam. Ti, ke, ai ose ajo, ka. Numri shumës, ne kemi. Ju keni, ata ose ato, kanë. Pra, folja kam ndryshon sipas vetës. Në vetën e parë, në vetën e dytë dhe në vetën e tretë, numri njëjës bëhet kam, ke, ka. Në vetën e parë, në vetën e dytë dhe në vetën e tretë, numri shumës bëhet kemi, keni, kanë. Provojmë veten. Ushtrimi 1. Plotëso fjalitë me foljet kam. Po të shikoni me vëmendje, unë kam shkruar për emrat vetor dhe pjesën tjetër të fjalisë, por mungon folja kam. Provojmë ta plotësojmë së bashku. Unë kam bluzë të re. Ne kemi shumë libra. Ai ka makinë të re. Ti ke bicikletë të kuqe. Ju keni fletore të pastra. Ato kanë shumë piktura. Ajo ka një tufë me lule. Kalojmë në ushtrimin 2. Shkruaj për emrat unë, ti, ai ose ajo, ne, ju, ata ose ato në vendin e duhur. Në këtë ushtrim, ndryshe nga ushtrimi 1, unë nuk i kam shkruar për emrat vetor, por kam shkruar foljen kam dhe pjesën tjetër të fjalisë. Provojmë t'i protësojmë së bashku. Kam bluzë të re. Cili është përemri vetor që i përshtatet në këtë pjesë të fjalisë? Përemri vetor është unë. Unë kam bluzë të re. Si e gjetëm? Duke bërë pyetjen, çfarë kam unë? Unë kam një bluzë të re. Kalojmë tek fjalia tjetër. Ka lule në balkon. Cili është përemri vetor që përshtatet në këtë pjesë të fjalisë? Ai ose ajo ka lule në balkon. Çfarë ka
ka ai ose ajo? Pra, për emri vetor, është ai ose ajo. Ai ka lule në balkon. Ajo ka lule në balkon. Kalojmë tek fjalia tjetër. Ke këpucë të bardha. Cili është për emri vetor që përshtatet në këto pjesë të fjalisë? Ti ke këpucë të bardha. Çfarë ke ti? Ti ke këpucë të bardha. Pra, për emri vetor që i përshtatet fjalisë është ti. Kalojmë tek fjalia tjetër. Keni shumë libra. Çfarë keni ju? Ju keni shumë libra. Pra, për emri vetor që i përshtatet fjalisë është ju. Kalojmë tek fjalia tjetër. Kanë fletore të reja. Çfarë kanë ato? Ato kanë fletore të reja. Çfarë kanë ata? Ata kanë fletore të reja. Pra, për emri vetor që i përshtatet fjalisë është ata ose ato. Kalojmë tek fjalia e fundit. Kemi shtëpi të bukur. Çfarë kemi ne? Ne kemi shtëpi të bukur. Pra, për emri vetor që i përshtatet fjalisë është ne. Ne kemi shtëpi të bukur. Kalojmë tek ushtrimi 3. Vendos foljen kam ashtu si duhet në tekstin e më poshtëm. Shikoni me kujdes. Unë kam shkruar një tekst në të cilin mungon folja kam. Provojmë të plotësojmë tekstin duke vendosur foljen kam si duhet. Sot kemi ndeshje futbolli me nxënësit e klasës tjetër. Ne kemi lojtarë shumë të mirë. Edhe ata kanë lojtarë shumë të shkathët. Albani, portieri ynë, ka veshur një bluzë të verdhë me numrin 1. Të gjithë kanë emocione, sepse është një ndeshje shumë e fortë. Dhe tani të dashur prindër, plotësoni tekstin Gjua Shqipe 2, faqe 126. Ju uroj mësim të mbar. Faleminderit. Së bashku do ja dalim.